Fillimin e muajit të shenjtë të Ramazanit, qytetarëve të besimit islam të Gostivarit u ka urdhëruar edhe kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta. Të nderuar qytetarë të komunës së Gostivarit, bashkëvendas të mi, bashkëdhetar, me rastin e fillimit të muajit të Ramazanit, ju përcjell urime më të sinqerta që ky Ramazan të jetë muaj mëshirës së ndërsjellët mes njëri tjetrit, muaj faljes dhe mirëkuptimit të ndërsjellët, muaj ngritjes morale, shpirtërore e fizike për përballim me sukses të sfidave që na presin. Rrugëtimi i Uni për Bashkët kërkon motivacione të larta për të tejkaluar sfidat, por një të ardhme më të mirë të vendit. Ju ftoj që të jemi më solidar me familjet në nevojë, të shtrim dorën njëri tjetrit në punë të mbar, pra ju uroj një Ramazan të begat për familjet tuaja, agjërim të lehtë dhe të pranuar, tha mes tjerash në urimin e tij kreu i Gostivarit Nevzat Bejta. Nesër na fillon muaji i shenjtë i Ramazanit, që është një prej kushteve kryesore të besimit islam. Ramazani është një kusht që na duhet i përmbami në anën shpirtërore, përveç që e trajtojmë trupin ton, edhe kryjmë edhe obligimin që në ka ardhun nga kryusi. Prandaj të gjithë besimtarve të besimit islam në qytetin e Gostivarit, gjatë muajit të Ramazanit, ju dëshiroj agjerim të lehtë, agjerim me shpirt. Të gjithë ata besimtarë të besimit islam gjatë këtij muajit që kanë mundësi materiale dhe financiare, që ndihmojnë edhe atyre besimtarve të cilët për momentin e caktuar nuk kanë të mira materiale dhe financiare, që edhe ata mos dallohen gjatë muajit të Ramazanit me besimtarët të cilët i kanë kushtet e tyre materiale dhe financiare, që na gjatë muajit Ramazan të jemi të barabartë si besimtar të besimit islam. Dikush tash ka, dikush nuk ka, por në të ardhmen na bëjmë përpjekje që asnjë besimtar i besimit islam dhe asnjë qytetar mos vuje për ushqim, edhe si për syfyr, ashtu edhe për iftar, ti ndihmojmë njëri tjetrit, ti sigurojmë ushqim, si për syfyr, ashtu edhe për iftar. Urime muaj i Ramazanit, një prej kushteve ose shtyllave kryesore të besimit islam, dhe besoj se gjithë besimtarët e besimit islam do të kalojnë një muaj shumë të mirë të besimit të tyre, një agjerim të fuqishëm shpirtëror.